Zotit krujes, djerç kastriotit, qujtur skëndërbe. Lauton, plavdishe. Laut, u shqen ka ba me mu pare pis? Francesco Sforza, konti Milanit. Milanit na jemi drejtu për nim. Ai turon nga zemra martesin me vajzen Arianitit. I pas ka ra shumë dhonë nërmën. Gjithë principatat e Italis shpresojnë vetëm ty. Mu më duen ushtarë, dhe jo shpresa. Mund t'ju nimoni me gzim, për ne është detyr. Por ne s'kemi flot, jemi larg nga vendi ytë. Lajmë qëllon që t'luftoj burnisht krejti vetëm. Kush është mo? Mretit fuqishëm e të shunderuem Shqipnis. Sa ma pak nima, aq ma të shumë titujt. Është Donika. Ti s'ke si ti një moshë djergjë, me të është Dafina. Aja duhet duroj gjitha mundimet vetëm për t'i dhanë jetë fëmisin. Por gruja linë mas një kohet caktume. E atë dhe vijë. Kur do t'bahet i lirë e me qëmoni? Doni! Doni! Shiko! Në borë për sëlej presin kavalerët, ata vinë qdo dit nga vendet e huja të Gjergjy. Kavalerët të Napolit janë të gëzuar që shohin sot Shqiprin. Këtu në Shqipri u shpartaluan Turqit. E ti menoje se Turqit janë pa fyshen. Kështu me ndonin të gjithë në përëndim. Ju e dini frika, hata janë në ra, kur u pushtua Bizantia. Po, sa vjet jeni? 50 luftetar. Dhe dhe njëherë kaq, njerët si dhe armë rëthimi, që po vinë shpejt. Edhe qëti sot mbronë, krishterimin ton të shajt dhe të lartë nga pafet. 100 luftar. E mu mduhen dhe 100 herë kaq. Mirë, të falëndëroj. Gjeq! Donika të ka lindur djanë! Ha, që vëja shtu? E a shpejt e shiko njerë të që djani bashëm! Asgjë, Donik, asgjë! Shigimtarit kastriotve, që kejt dhe të qeshen nërmale me ty. Ta shtina, jemi tre kastriot, Amzo! Prune një ushtri të tam, mund ta marrin djalin më sysh. Mos ke frik, Dafin, mos ke frik! Ti se shpre diqka, Amzo? Jo, asgja. Unë do të pi për shnetin e ti. Plot një gotë. Në ramberatë.